Si ndjesh kur një gjën për ballistat gjithmonë që përmenden pulat, që hashin pulat? Shiko, kjo është një, tashi, për shembull, kryeministri është ai që ka marrë flamurin disa herë, edhe në një debat drejt për drejt në një tavolinë partive politike, edhe ballë për ballë para 3-4 vjetësh. Se çfarë thonë të tjerët, pak rëndësi ka. Politika në fakt është ai që modeli që duhet ngrëmë. Sepse njerëzit, politika drejton shoqërinë dhe njerëzit e marrin si model. Janë ngrit ca mitet, cilat janë vështirë shumë që të ndryshojnë. Aty do ta. Kryeministri për shembull është mirë që jo kur je kryeministër, por edhe çdo njeri që mendon që ka një sukses të caktuar në një fushë të caktuar të jetës shoqërore, është mirë që të njohë historinë e kombit të tij dhe të njohë të vërtetën historike. Nuk ka rëndësi se çfarë paralla i ka mësuar kur e zëndej gjumi, sepse kryeministri vazhdon në paralla që të gjyshe kur e zëndej gjumi me partizanë e ballista. Kur konotacioni negativ në fakt që është ngritur me epopen që ka ngritur Shefqet Musaraj, po kush ka qenë federal o burra shpejt o kush mund të dalë paqet fashizmit në Vigjerim ose kush ka qenë shive tash. Ngritur në mit, për shembull një epope është ngritur që ngriti mitin, si thua. Është çfarë ka qenë ai? Daktilografist. Nga një fshat i Vlorës edhe pietar. Kjo është po. Poetët përgjithësi kanë kënë pak sapi, edhe Agolli. I duke, po jo, po s'është në nivelin e Agollit, nuk është poet. Nëse Shefqet Musaraj ka kënë poeti luftës, i Malit. Ka që një bejtegji, edhe kaq, daktilografist, pietar edhe kaq, kjo ka qenë. Tash nuk mund të merresh ai me figurën e Mitat Frashit dhe të diskutojë ose të vihet në gjithë filozofinë politike të Partisë Komuniste të Diktaturës, të ngrihet mbi këtë. Po mirë, dakor, forcë nacionaliste. Forcë nacionaliste, flamurin e nacionalizmit e kanë marrë partitë të tjera, e kanë marrë Aleanca Kuqezi, e kanë marrë të tjerë në emër të nacionalizmit. Ju çfarë po bani? Ku janë nacionalistat, ose më mirë me thënë, ku janë pasardhësit e nacionalistëve shqiptar? Shiko, nacionalistët nuk janë një gjë e prekshme që e more, rëmbeve dhe e çove në shtëpi ose e çove ke partia jote dhe e bëre pronën tënde. Jo, nuk është kjo. Idetë qëndrojnë në mënyrë në liri të plot, qëndrojnë në mendjet e njerëzve, edhe i mbajnë njerëz të cilët e kanë për krenari mbajtjen e këtyre ideve. Ata njerëz që e kanë për krenari janë njerëz që kanë lidhje me të shkuarën, me traditën demokratike të vendit tonë, dhe si tillë nuk mund të merren borxh nga asnjë parti politike. Besoj që mjafton përgjigje për. Okej. Rema na tha ishte 17 vjeç kur bate serenata. Po ju çfarë moshët kishit qef me bane serenat me gjëse s'kishit mundësinë nështë? Shiko, nuk u kam qenë përgjithsisht natyrë studiuse, në fakt, por nuk e them këtë për shkak. Hynë të ato si quhen peshkopët? Jo, ato, po pjesë e dytë e fjalës do ta plotësoj. Por asnjëherë njeri që merresha vetëm me studimin. Pra unë kam ndjenjur me nxënësit më të shkathët, në fillore dhe në shkollën e mesme. Nëse ka gjirokastrit që janë këtu e dinë mirë. Edhe gjithë ditën shoqërohesha me çuna të shkathët, lozja me futboll kam lozur deri në vit parë, vit dytë me paratërite. Nuk kam pyet çfarë moshe ti e shoqëru me çuna. Kam pyet çfarë moshe. Era, unë vesh përgjigjen ti edhe ta dhe bravo. Unë vesh përgjigjen ti me mësuesin. Edhe me emrin. Ti e ke thënë, ja, po me emrin, vetëm me emrin. Nuk po themi tash. Objektivi im ishte ajo pjesën e lirë kaloja duke lozur futboll, ndërsa objektivi im ishte vajtja në shkollën e lartë, duke ditur që unë kisha edhe një cen në biografinë time atëherë. Çfarë vitit keni shkuar shkollë të lartë ju? Në 88-ën. 88-ën. Sigurisht që duan disi gjërat edhe kjo ishte arsye që, por edhe atëherë unë kam ardhur me vonesë, nuk kam marrë në shtator kur vini studentë e tjerë, po kam marrë në nëntor në universitet. Kështu që
prioriteti ndryshonte, sepse për shkak të këtyre gjërave nuk është që... A ka rënje partia juaj apo ka ngritje? Jo, ka ngritje. Ne jemi partia e tretë e koalicionit. Ne kemi marrë në koalicionet djathtë flas, mbas Partisë Demokratike jemi partia e tretë për sa i përket këshilltarëve në zgjedhjet e fundit lokale. Pra, nuk ndjeheni? Po, sepse mediat i kontrollon në masë 99.9% mazhoranca. Ka një lloj kontrolli nga mazhoranca, po duhet jemi koshient dhe duhet jemi të sinqertë edhe për disa gjëra. Për shembull, ne jemi një televizion që na kanë sjellë njoftime lajme, ja kemi dhënë gjithëve. Po. Nuk është se keni sjell. Pra nuk jeni aq aktiv sa duhet. Duhet të themi edhe që duhet. Në raport me televizionin tuaj është e vërtetë në fjalë kjo, por besoj që më shumë kohë vinë se sa kanë ikur edhe do ta ndjejnë. Okej, nuk po dalim te temat e Rem, sepse Rem është specialist temat e vet, apo ju lam te politika. Po ju bënë qepë, da për dhe sa ka ardhi plak këtu. E po shat ligat. Bëni qepë, Rem, ma thënë vërtet një gjë. Kur ke jetu më mirë? Kur kam jetu më mirë? Cilat janë vitet që marrë mend si vitet më të mira të jetës tënde, që ke jetu marrë hatë më mirë? Po, me thënë drejtën, unë më të mirën jetë që kam bo, 22 vjetë kam qenë në Greqi. Nga 90 deri në 2012. Biles që kam shku nga ndër të paret, pa u hapë, pa u bo këto gjëllurdirat e asaj periudë. I pas ke mësu ata kongët greke, ja pas ke lujtë madhin zotë, si me thënë kongëve greke. Kush pëlqejete më shumë? Se më pëlqen më shumë Pariosi për shembull, Janis Parios. Jani Parios. Ai më pëlqen shumë. Yes. Marinela më pëlqen jashtëzakonisht. Po, patjetër. Edhe Dalaras është i madh, po Dalaras është komunist drejsi. Po tash. Çfarë të them? Ke punë komunizmit, kishte shumë, Komunisti i parë është Krishti i herë. Ai ka komunisti. Respekte për atë, vetë kemi çfarë themi tash, për atë. Kush ka pëlqyer më shumë këngëtar grek? Apo Toli Voskopoulos? Më tepër më me të drejtën unë kam qenë për Pariosin. Janis Parios. Dini gjatë bukur të Pariosit? Po. Pse jo? Cilën? Son taknoj të ja them edhe fjalë gjitha. Sa gapoj ati se urea? Apo e tjetër? Që jafto të thelis? A meso shtora? Parios është një artist, nuk është thjesht një këngëtar grek, ai është një artist shumë dimensional, i përket gjithë botës. Cilën të dush ka Pariosi? Fa minor.
Bravo. A di pse kërkova të Pariosit? Sepse nuk e din apo jo, por në orkestrën e Pariosit ka një violinist shqiptar. Jo vetëm shqiptar, po edhe shkodran. Franz Shestan. Në orkestrën e Janis Pariosit, violinist shkodran. Franz Shestan. Atëre e përshëndes edhe unë. Një pyetje, po ne greke bën Tash ti mos ta mori vesh gruja. se ti thona grus mos shif televizor sande, ha? Ti themi grusin, të lutem shumë mos shif televizor. Ashtu dhe. Më shtim grus. Edhe ajo gjë ka bo vaki. Ka bo vaki, si boni vaki. Pa prit. Ma do të shpirtë dhe ja thash. Edhe biles unë edhe 5 fjalë në gjuhën greke ja përshtata një këngë. E godhen ime, o pjetis. Mundësisht mora dhe që ti di për greqishet. Unë e përkthej, unë nuk jam djalec. E godhen ime, o pjetis. Unë nuk jam pianec. Poet. E godhen ime, o zografos. Nuk jam as piktor. Tuto tragudi e grafo Jasena. Këtë këngë po e shkruaj për ty. Kopela mu, Vajza jeme, agapi mu. dashnia jeme. Në refren përgjigjemi edhe unë edhe ajo. Ela agori mu. Hajde djali jem. Ela glicita e mu. Hajde mbëlsirë të kun. Eja, bashkë të ri, të flasim për dashuri. Këta në historitë e muzikantave që këta histori dashurie. Histori pasioni, histori muzike. Muzika për një histori. Sigurisht. Ka diçka. Historia e politikanëve, e politikës, e shkruajnë fituesi. Gjithmonë e shkruajnë fituesi, si do që, kjo është e vërtetë, domethënë. Historinë e kanë shkruar fituesat. Kështu që historia e politikanëve jo gjithmonë është ajo e vërteta, ashtu si, po historia e muzikantëve është gjithmonë ajo e vërteta, ajo realja, ajo pasionantja. Gjithë të pasion. Kam idenë që ti dashnoren më të flakë ke pas violine. Sigurisht. Kjo ka qenë edhe këtë rje puth gjithmonë. Ashtu dhe. Knaqësim më të madhe violinat. Tjerë kanë qenë derivat. Tjerë kanë qenë derivat, tjerë kanë kompletu. Të tjerë kanë qenë pjesë për bërëse, do të thënë për ta kompensu më tepër, atë dashuri që i kam pasur për këtë. Bukur. Ke qenë se muzikantat, artistët, përgjithësi janë edhe marakli që fli lojnash, mi ba në shaka në shoku, gruz, dhe të kanë ba në herë ty shaka ose ti, ki ba në kuj në herë? Ja, kështu që me ta. S'ke qenë tip që me ba shaka në loj, kështu në gjame? Barsaleta kemi thonë sa dushme, po. Po, është punë që gjona kështu, po, kalimtare, nuk kanë qenë. Gjona kalimtare. Mardhonit me gru në shpi, ka kenë gjeloze? Absolutisht jo. Ka kenë tolerante, të më thonë? Shumë. Bile se përshëndes, jesh zakonisht ajo një grua me gëllushme. Po ti gjeloze, a ki ka në herë? Unë, jo, muzikantët me ne, nuk e kemi natyrë. Gjelozin, e? Ja. Tu i që me ndonë për gjelozin? Po, është një fenomen që varet nga emancipimi i shoqërisë, fakt, në përputhje të drejtë me emancipimin e shoqërisë. A është shej dashnije? Po dhe mundet, po më shumë ka të bëj me nivelin kulturor të shoqërisë. Nëse niveli kulturor i shoqërisë rritet, ajo është në rënje. Si e ke marrëdhënie me muzikën? Jo të mira, nuk është se kam vesh muzike, e përqej muzikën, por jo që për shumë që parë më kujtua Anavisi. Në moshën në kohën time në shkollë të mesme, dëgjonim Anavisin sepse ju e kishit afër dhe radiot greke e televizionit greke. Kam padur shumë shok klase me komsi greke. Dhe pavarësisht tani u hap vendi dhe ata jetojnë. A ka antar të partisë bollit mes minoritarëve? Kuriozitet. Ka patur. Po kemi patur këshilltar në Dropull, në gjithmonë është vërtet është kuriozitet, një Jorgo.
E përshëndes Bilen Qauser. Dhe Bilen, kur kam qenë kandidat për deputet në emër gjithë koalicionit opozitar në 2005-ën, më kam mbështetur fort në Dropull dhe për çudi, unë kam marrë vota në zonën e Dropullit më shumë se sa Florian Kalivopulli, po t'ja them se ndoshta e njeh, ka qenë një legislaturë para meje kandidat për deputet, por i Partisë Demokratike dhe i opozitës atëherë. Unë kam qenë në universitet, në fakultet me Fulin. Po, jeni punë 3 vite pas nesh, si beshtë, më thënë. Po, ashtu jemi. Edhe një vit ka qenë kënaqësi që unë prezantoja Florianin si kandidat për deputet, ndërsa herën tjetër vajta më ra radha muaj që të shkoja. Kryesisht në ato zona luhet me fjalë me njerëz me komsi. Unë kam qenë një rast përjashtues në një farë mënyrë, por mora vota më tepër se sa para Arenci, po, se sa Fuli. Interesante. Edhe interesante. Ç'do të thotë kjo? Do të thotë që shiko, problemet janë të njëjta për të gjithë. Nuk ka rëndësi çfarë komsi e ke. Pra, këtë vlerësonin ata. Dhe unë këtu mundova që t'ju sqaroja. E çuditshme ishte prap, po nga ajo fushat që unë kam marrë votat maksimale, bile përballë Vangjeltavës kam fituar në zonën time dhe në zonën e Andon Poçit. Zona e Gjirokastës, po atëherë ka qenë ndara në 2, se ka qenë majoritar. Ka qenë Makbule Çeço me përballë Gensrulit në pjesën e qytetit, nëse unë kam qenë në pjesën në fashën e qytetit, pra në pjesën që rrethonte ato deri dhe Dropull, Zagori dhe pjesa këtej Labris në farë mënyrë. Edhe Andon Poçit. Dhe fitova në Andon Poç me vetë, që do të thotë ato mund të kishin përjet më shumë, sepse dihet për nga komësia tyre se sa nganojnë, por që do të thotë kjo? Do të thotë që në qoftë se gjen mënyra komunikimi, je i hapur me ta, je i sinqert në komunikim, ata të besojnë, nuk ka të bëj këtu fare komësia. Sot si është gjendja në Gjirokastër? Sot, këto ditë që po flasim. Ka shforcuar shumë LSI-ja? Shiko, në qoftë se dëgjon kryeministrin ose qeverin, thua, lumë që dëgjojmë dhe mirë që shikojmë, në qoftë se shikon investimet që kanë bërë. Po, ne jemi popull që nuk votojmë si pas investimeve. Po, ne votojmë si pas nostalgjisë, po unë them që ka ardhur momenti që njerëzit do drejtohen drejt ekonomisë tyre familjare, në qoftë se ka ikur koha, besoj unë që falin disa vite jetë për partin. Edhe burgun e bje për partin. Unë nuk e besoj si ka ikur këtu shqiptarët edhe të vrasin për partit akoma. Fatkeqësisht, kjo është fatkeqësia e jashtëzakonshme, po janë kaq shumë militantë sa arrin edhe të vrasin. Ky numër po limitizohet dita ditës me zhvillimin e shoqërisë. Themi që gjithë tentojnë drejt lirisë dhe drejt që ardhmja e tyre është ekonomia, me platforma ekonomike. Dhe unë them që vetëm platformat ekonomike kanë filluar të shikojnë, sigurisht, pjesa drejtuese po edhe pjesa e mesme e shoqërisë në një farë mënyrë. Dhe them që në këto zgjedhje që vinë duhet të kemi ballafaqim platformash, normalisht nuk duhet të kemi thjesht ballafaqim emocionesh për shkak të shkuarës. Pra duhet largohemi nga kjo lufta mbi historinë, që ka të bëjë me fjalë se vendin e çliruan partizanët, ndërsa ballistët pavarësisht se luftuan kundër pushtuesve italian, kundër atëherë ata për të marrë pushtetin e duhet i pushkatojmë dhe duhet themi që shiko, këtë imazhin e luftës kundër pushtuesve duhet ta marrim vetëm ne. Në këtë kuadër u dekoruan 76 Ata në fakt ishin 82, po s'ka rëndësi numrin vetë, sepse nuk është ky debati. Dhe çfarë ishin ata? Ata ishin ushtarë të çetës Tevfik Sfirit. Tevfik Sfiri ka qenë një personalitet i ballit, edhe ka qenë një komandant i shquar, ka lënë një betejë kundër italianëve në historinë e vendit tonë dhe 2 kundër gjermanëve. Kështu që në këtë kontekst për të hequr popularitetin filluan që t'i merrin ushtarët dhe ky ka qenë sebebi që i pushkatimit të tyre. Vetëm të çfarosin ushtar, po. Edhe të themi që sepse po na marrin ata gjithë imazhin që po i bëjnë luftën kundër pushtuesve. Kjo është e vërteta historike dhe përballë kësaj të vërtetë presidenti i Republikës në fakt me vonesë po mori një vendim të duhur, edhe që kërkonte kurajo në fakt, edhe çuditërisht nuk se kam pritur ndonjëherë në një vendim me kaq kurajo, të jemi sinqert. Por ai e bëri këtë dhe për këtë vlen që ta përshëndes, sepse kjo është gjurmë në rishkrimin e historisë. Si ka mundësi sot në 2016 njerëzit të ketë njerëz që të merren akoma me dekorimin e, në fundit ata janë njerëz që janë vrarë pa gjyq.
Po, minimalisht. Absolutisht. Minimalisht janë njerëz që janë përshkatuar pa gjyq. Dhe me bekimin e dërguarit të Partisë Jugoslave. Bravo. Dhe të ketë shqiptarë sot që të çohen dhe të protestojnë kundër këtij akti të dekorimit të fundit u dekoruan ca njerëz që janë vrarë pa gjyq, ca viktima. Shiko, ngrejnë zërin njerëz të quajtur në emrin e atyre të quajtur veteran. Nëse të bësh llogari matematikore i bie që minimalisht duhet të jenë mbi 95 vjeç një veteran. Pra, këta njerëz që flasin janë pensionistë, po që duan të përfaqësojnë veteranët, do ta quajtur veteran. Jo, ka edhe trin, pra. Dhe ajo është tjetër gjë, pastaj ishte zëvendësministri i mbrojtjes, formimi Petro Koçi. Ndërkohë që ne po flasim. Zëvendësministri nuk del nga suaza politike, thjesht e bëjnë për të mbajtur votat fanatike në fushatën që vjen. Pra ata këtë duan të bëjnë, duan të mbajnë votat fanatike të baballarëve të tyre, t'i mbajnë për t'i marrë, sepse pse nuk zihemi ne për historinë e pikturës? Pse nuk zihemi, të poezisë, pse nuk zihemi? Atë thash pra që arti e ka historinë të shkruar saktë, kurse politika. Ja ta them këtë. Pse? Historia politike, në fakt, në gjithë vendet e botës, në gjithë literaturën, derivon pushtet politik. Duke qenë se pushteti politik ndikon mbi jetën tona, ne jemi më sensibël. Por ky sensibilitet mund na vijë nga subkonscienca dhe pa kuptuar. Pra, kjo është situata. Prandaj ata shqetësohen nëse dele vërtet an paq në dritë dhe sepse ju ikën pushteti politik dhe gjithë këtë luftë bëhet për garën e sotshme politike. Për shembull, pse themi ne që Mithat Frashin tërmet jo vetëm mazhorancë e sotshme, PS-ja ta zërngoj, por edhe shumë nga liderët e PD-s nuk e kanë artikuluar ndonjëherë personalitetin e shquar të jashtëzakonshëm, të rrallë, një njeri me kontribute thelbësore në historinë politike të vendit, jo përveç faktit që Abdyli, babai i tij, edukuar me Abdylin, me Samiun, për të mos u hyrë profilit të tij, vetëm shkurtimisht them kush ka qenë me pak rrjeshta, ministër i Ismail Bej Qemali. Edhe vendin e ngritjes e shpalljes së pavarësisë fakt Vlorën e përcaktoi Mitati me Ismail Qemalin. Fillimisht ka qenë Durrësi. Kjo nuk thuhet asgjë punë, por nuk ka rëndësi, këto do dalin. Së dyti, kryetari i Kongresit Lushnjës, këtë gjunë që ne komunikojmë sot, njësimin e saj mbar firmën e Mithat Frashëri. Është vërtet. Tjetër, flasim për normalin e famshme të Elbasanit, aty ku u hodh programi paraarsimor në Kongresin e Elbasanit. Kush e idoi? Mithat Frashëri. Kush e vendosi, kush e hapi arkivin e parë shqiptare, Mithat Frashëri. Kush e hapi bibliotekën e parë kombëtare, Mithat Frashëri, fondi për 40.000 librash. Kush ka bërë drama, shkrime, po sigurisht me karakter metodik kanë qenë gjithmonë. Po atëherë duhet ta pranojmë atë shprehjen e famshme që shpesh e dëgjojmë që shqiptarët janë populli i majt. Jo, nuk ka vlerë, nuk ka vend kjo, them unë. Si duket? Shiko. Si i shef shqiptar. Ja ta shohim me syrin e një njeriu që ka jetu pa u përzi, po ka jetu dhe ka pa, sepse ti ke bestyrin e ke jetu. Shumica e njerëzve flasin për moshën time. Janë të majtë. Janë të majtë. Ka gjona të qetë që jeta duke vëndësu fatmirësisht me ardhin e demokracisë. Kur pa Greqinë, për shembull, Xhaxhi e pa që ndryshon puna, nuk mund të rrisë socializëm. Pikërisht, tash ndodh kjo që po dalin vlerat të Partisë Ballit, fjala vjen, po dalin të gjitha këto gjëra, edhe sikur popullit e që javash me sa shofun, ka mori sajt madhe kështu. Edhe përësit, taka, edhe qa janë për të marrë, do të merën. Po përsa ko populli e shetë votën për i thes mil, pak si kur nuk funksionon shumë ajo sita. Si është gjendja e Hashashit në gjithë rastet? Është vendosur drejt të Pelenës, në fakt. Është vendosur drejt të Pelenës, Pas kanë ndru, pas kanë marrë shtëpi të re. Kanë marrë zjanim. Kanë marrë zjanim, është e vërtet. Nuk është tokë më humusë, më pjellore, ndoshta. Lazarati përfundimisht u mbyll? Lazarati është mbyllur edhe, shiko, Lazarati pavarësisht nga buja që ka bërë një familje, ka qenë izoluar edhe vërtet mund të kishte një lloj kultivimi kështu, po ka qenë izoluar edhe jo gjithmonë ajo depërtonte, ose dilte në treg, ose... Pa mos më thuj që e konsumoshin vetë Lazaratin gjithë. Jo, nuk e them këtë, po
them që policia të paktën e kishte izoluar dhe ishte si një gjë që nuk funksiononte siç funksionon sot, ndërsa sot e kanë për krenari ato që merren me hashashin, e kupton? Ndërsa ne që jemi kundër hashashit kemi moralin në fakt, edhe përballë moralit unë e di që jam i bindur që do dështojnë gjithë ata që krenojnë me vese të shoqërisë. Për fat keq unë nga që jam frikacak. Për ca gjëra jam frikacak për shembull. Te këto punë të drogave jam frikacak. Se ka provu ku? Asnjëherë. Ja, a e ke provu në herën cigara hashash? Me të thënë të drejtën sinqerisht, kam pas dy shok kam qenë me një grup orkestër kështu greke, edhe kur fillun ato, morën atë e drogën, edhe futën, më thënë atë, kujtu punë për ta ma unë, edhe në gjëmë boni përshqipet dhe të kuptova që nuk kishe duhon i pasër, duhon shëldije fjellë ose prej erës do ta kesh dallu, me sigur. Jo, i qëfare, i qëtë, i që qik larga ato, i që në tjetë, unë ishe këtë më tonë. Kër fillun ato, e thithi njëni, edhe edhe këtë, edhe këtë është e për shënet këtë, hajtë gëzuar. Pa, gëzuar dhe i tjetë, kër merë dhe radhe, një cigare me pime, me pi 6-7 veta që ishin edhe, a e dhe i gjarë shto, kër merë dhe radhe me ma dhënë mu. Me dhe shumë falimderit shumë, i thesh, pa unë jam muslimani, thesh, unë unë jam muslimani, thesh, o nuk e fushë gjë. Si të dy keni? A jetë dhe kërë? Dhe me thënë, nuk e provove asë Jo, me thënë drejt nuk e kam provu. Se ke provu? Me emër të madhët zot. Asun asë herë, nuk e kam ide. Asun, jo për vetë faktin që edhe frikën, por... Jo, unë jam Afrika, unë vetëm nga Afrika. Nga si gjatë të vetëm nga Afrika. Se unë kur sjani zoti me lanë duhanin, atë nuk e lanë, nuk e lanë. Sa njëre bëge. Pastaj kur njeriu më fjalë bën pjesë të vetes, me të logjikës të formimit bëhet ajo dhe kur i informuar që një gjë nuk të vlen, nuk e pse... Ashtë ka shumë mod, sa që politikanë tonë nuk pranojnë me bërë tesin e marrë. Po, se furmi edhe... Shiko, e majta është një lloj në gjithë botën, edhe... Politikanë thashu, nuk thash e majta, thash politikanë në përgjithësi gjithë. Përgjithsisht e majta edhe Hillary Clinton ju kërkua dhe nuk reagoi pozitivisht për ta bërë. A testin, e? Testin, paktën. Mesazh duhet jetë... Në fakt, ka ca thashe thame që gjithmonë liderët botëror i kanë majtë me ampulla, i kanë përdorë me drogat ndryshme. Vestet kryesisht qëndrojnë me ideologjinë e majtë, fakt, ç'është e vërtetë. Pse nuk qëndrojmë me djatën? Sepse filozofia e konservatorizmit është një filozofi, është një gjendje e tjetuarit, që do të thotë nuk ka një ideologji që ndryshon nga vitin vit apo ndryshon nga koha në kohë, por vetëm ka të bëjë me disa parime bazë që ato kanë të bëjë me mënyrën se si jeton njeriu. Morali është një gjë që nuk ndryshon. Prona është një gjë që ndryshon. Liria është një gjë që s'ndryshon. Zhvillimi i pronës, autokontrolli i emocioneve, këto janë disa nga parimet kryesore të filozofisë konservatore, të cilat simbolizohen me atë rrënjën e pemës, edhe me ajo është rrënja e filozofisë që do të presupozon jetën. Kështu që në këtë kontekst e djatha është më stabile dhe gjitha ngarkesat i mban në mënyrë natyrale, i përballon në mënyrë natyrale, sepse nuk merr ngarkesa që nuk përshtaten me moralin, me atë çfarë ata mendojnë se përfaqësojnë. E majta i merr këto ngarkesa pa probleme dhe drogës nuk ka të majtë të djathtë, po kjo e ka marrë njerëzit. Çështje vetë, jo, po shiko. Këtu nuk janë kristalizuar një herë, ato që ti mund të quhesh, çdo kush mund të quhet për atë pushtetit i djathtë, por i djathtë formim është tjetër gjë. Dhe kur merr një pushtet nga djatha është tjetër gjë. Pra kur merr një post nga djatha është tjetër gjë. Këtu e kam unë. Si e shikoni perspektivën? Zgjedhëtarët, ku do të ndryshojë domethënë partia Ballit nga herët e tjera? Si e mendon? Po do të jetë në parlament, do të dëgjohet zë. Do jetë parlament? Po unë besoj që po, me fjalë nuk kam besuar ndonjëherë kaq sa besoj sot. Them që profili politik i filozofisë konservatore që ne përfaqësojmë është rritur në publik, reagimet tona kanë qenë ndryshe nga të gjitha krahët e politikës. Them që pse ka pas reagime? Po unë them se te televizioni juaj jo. Dal prapë ajo që s'kemi dëgjuar shumë. Jo, te televizioni juaj sigurisht më kërkoj ndjes, ndoshta për shkak të mungesës kontaktit. Por televizionet e tjera dhe këto portalet besoj që i kanë patur me bollëk edhe
unë nuk se të them të drejtin e gjërmoj lajmin edhe mundoj të rend mbas ti dhe për të dhënë edhe argumentin dhe profilin tim politik. Kështu që shpresoj që në parlamentin e ardhshëm shqiptar ne të ndërtojmë atë profilin e ideve të mitatit edhe të një të ardhmeje stabile, të qëndrueshme, serioze të filozofisë konservatore që ne përfaqësojmë. Do të bëjmë shkputje, nuk do shkputemi, se këtu do jemi në studio, por do të dëgjojmë pjesë. Faleminderit.
Ja ka pëlqyer. Teleshikuesi, djeksi. Që të rëgjon që dhe njerëzit ka bëj. Ha? Nuk po ja përmendi me këtisi që i bëjmë reklam. Tu aty. Qoku Riza, fillojme? Po ti si e kemi? Si ta kam mësuar, nuk dhe më vitë të thirë se po duham shumë. Kam Kiqo, Jiqo, po gjatë si e keni? Miqo. Se ky milet, e kupton, doj që dëno, e kupton, që ti respektoj, që respektoj ligën. Po, ndoshta mund. Janë Nui Gazit, tonë shqiptar, të pas Andrea Bazit. Pra, mund tjetë një humorist të përsosë. E para. E dyta, mund të ketë pagush. Kur as fëmia e ministres arsimit nuk denjon të studioj të ky sistem arsimor që e drejton e ëma. Qëtërë Italian. Duke i uruar shëndete e jetë gjatë partisë e largjatësisë të tij, Po si më nuk e more guximin me kërku falje popullit liber për shokret. Minimalisht për më falni. Minimalisht na falni për një zgjedhje të gabuar që bë. Pra s'kemi për shefit, sepse s'ka pas gjanë normal. Absolute për sa kur janë larkë prapanistë. Sepse të majtat në gjithë botën, gjanë e parë që i bajnë, shtojnë elektoratin. Shtojnë masën e bafërve. Po ku ka pas Al Capone që ka pas guxim me u bë senator ose kongresmen?